Kjo është rruga Karadaku e Zhegrës së Gjilanit. E tëra është me baltë dhe shumë e vështirë për t'u kaluar. Banorët thonë se komuna mori iniciativa dyherë për ta rregulluar këtë rrugë, por s'u bë. Erdhën e matën dhe këtu mbaroi, e tëra thonë banorët. Në rrugë është problemi, është katastrofë. Ka për 800 metra ka rrugë më shtru. Nuk i interesojnë, kanë kanë marrë dhe rrugën, nuk e kanë marrë para asnjë që kanë këshyrë dhe kur që heç, vllaç s'po dilet, katastrofë është. Valla veç kur terët, 12 verës, e shumë shtirë është me kalu këtu parë me vazë, në këtë kohë. Katastrofë është, nuk kaluat heç kur që shtu. Vashë të mos kërë veturët e vogli shenë, do zdilet heç. Se e patë edhe vetë, nuk këtë bo rrugë heç, s'po di që me thonë të ashtë të. Në kamë edhe në përla shkejtë, në kamë edhe s'po dilet. Fëmija keni, a qani në shkollë? Ko... Pastrohen të shpija, kur të vindë të këne, në të më shkutën atonë, bëhen katastrofë vashë, ka të vindë në atonë, këtonë vashë. Ku shkojnë që ja peç është në shkollë laç, që të rrugë kur të hezë, pa që kanë bëmë me laç. Veq i lagja ju në që kjo. Dhe rrugë në konë fusha që, i kanë shtru me zalë, tonën dhe kanë lënë që shtonë. Në konë kokeshtë të thonë, kanë motë dhe herë, e shtrojnë me shtrojnë, dhe heqë nuk kanë i të vërë kur gjë më. Më ne më konë fshatë në godenë, atë që s'kemi pa, sëve për rrugës, i mi ike, i mi arkon, se një smuske po s'ku me qugë, edhe këtu ashtu jemë. Do që zdilet, fëminja janë 2-3 fëmi, që shmi qu. Në gjendje s'kemi që me pagu kombi me qua dishka se zjenë kërkush. Vete këm më mushë këtu, shë këm qëllë bënore këtu, se s'ka pas mundësi kërka. Këm pagu me traktura, këm qitë, se këm nësë traktura s'ka mëjtë me dalë. Jemë katastru për rrugë, më s'ko ku shkon më keqë. Që ta shtiri në këshë jemë Kosovë kejtë, e dhëtë më konë njajtë. Rrugë këti kanë shuhu s'falë, gjdo sakak, ku në zhejgë, për një shpije kanë qu, të në s'ka ku zhjo. Në gjendje hiq më të mirë nuk janë as me ujrat e zeza. Në munges kanalizimi, këto ujra e vërshojnë rrugën, por edhe tokën e punës, andaj banorët kanë edhe konflikte në mes vete. Për kanalizim ma e kem katastrofë. Ajde më konë vishë për durët me la këtu i këmë qujë, se gjithë shka këtu të dhejë, ko kam edhe në rrugë, s'ka ku shka nara. Jem dhe ofër dhe të shpita, ashtë jem, po edhe dy në reqen të jem pra në vjetë, 100%, jem katastrofë, ka tani. Ka e qujmë. Kur zjen atë me në këshu, kanalizimin e kem të jem që të 700 metra, s'ko më shumë, të këne se kanë përmë. Edhe zdim shka bojmë të ashtë. Edhe i vjen e jera ma te për vjere, se kete gjithë shka. Të ashtë të me që të nora, nora se të vjen, kur zjen për neve, jen të shpija, pse e këshlu, ku me që? Pa që atë këtu. Banorët e Karadakut kanë problem edhe me rrymën, që është monofazore, po ashtu trafo është shumë larë këtyre shtëpive, andaj pajisjet elektrike u dëmtohen, si dhe pandonjë përforcues thonë se s'mund t'i përdorin fare këto pajisje elektrike. He, qështë të natën me stambizatarët? Pinë të retë e rinë gjashtë banë rrymën me stambizatarë, më përpara ju? Këtu është rrymë ma shumë e dabë, dhe me thonën, janë veç dy tela, monofazë, kem nevoj me forcu rrymën dhe qysh, së speqa nësë televizore, nësë heqë, është puna që ata kanë ardhe kanë këshyrë, këtu e kanë prunë i telë për drita, me e këna thonë drita së për në vynë bandër njerë, njeve dritat në mrana për në vynë, edhe së kanë më kur gjëmë, kem nevoj për një trafë shamëllë se janë plës shpije, nuk janë veç qito, pa përforcu së nuk vynë me punu, me kur gjëmë. Televizori skallët, maqina larja, skejt qëto, pa përforcus nuk banë. Po trafa është shumë lartë. Te zhaminja atje, ku ju tregova, të ashti, pi atje shumë shpija janë, këtu veç dy tela janë, ku tre fazët më honën, po janë ardhën këto, kanë lënë faktura, i kanë bo kejt, kena pagu së regull të jemë, është i kena thonën, ju paret për lëpë një, më rëjmën kërkon heqë, hajdi kështë një rëjmën bilet. Banorët e lagjës Karadaku kërkuan nga komuna e Gjilanit që të reagoj sa më parë në zgjidhjen e këtyre problemeve. E është tani koha që të zhvillojmë edhe një bisedë telefonike me drejtorin e shërbimeve publike të komunës së Gjilanit, zotrin Naser Korçën. Besoj që e kemi tani në linjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Drejtor, ju përshëndesim.
Faleminderit, përshëndetje edhe për ju. E dim që jeni duke udhëtuar dhe keni pritur që të realizoni këtë bisedë për të vazhduar më pas me obligimet që i keni në qytetin e Shkupit. Nuk do t'ju marrim shumë kohë, por është e rëndësishme për banorët e Gjilanit, ata të lagjës Karadakut të din se a është planifikuar ndërmerret diçka në rregullimin e rrugës së pari për ta. Po Marita, unë isha dje në vizit në atë lagje, të atë shpia, se aty janë 7 shpi, nuk është në ndonjë lagje e madhe, për janë 7 shpi, për cilat komuna si vjetë ka para pa stanimin e rrugës me zhavar, jo me asfalt, mos këtë kuptohem, e më tanë, pastaj, por do të bëhet stanimi rrugës me zhavar, para, do më tanë, para kësaj do të bëhet kanalizime, edhe stanimi rrugës me zhavar. Ndërsa me kecin do të bisedojmë, se keci është përgjegjës për opimin e shërbimeve të rrymës, si që dini dhe jo, prandaj ne do të bisedojmë me ta dhe do të mundohemi me gjetë një zgjidhje që t'ju afrohet aty në banorëve rrymë ashtu siç duhet të jetë. Po, drejtore, shumë e vërtetë që nuk ka dhe numër shumë të madh të familjeve në atë vend, janë 7 apo 8, të cilat të planifikoheshin që të rriteshin, siç na thanë edhe banorët, por rruga ishte pothuajse e pakalueshme në këtë vend. Nuk mund të pakalueshme, unë dje isha në mjetë. Po, po, unë isha dje ishte edhe shibile edhe më kesë që sa kure kini bërë storje një, po, unë po them që si vjetë, këtë vetë do të bëhet sanimi rrugës me zhavor dhe ajo që tash e kanalizimin. Dërsa, asfaltimi asë rrugë pritet në një periud tjetër, po. Jo si vjetë, se nuk kemë mjetë, duhet po edhe në si bugjetori se si kemë. Prandaj, ajo që ka mund për me dhe garantoj, është të dobojt sanimi rrugës me zhavar dhe kanalizimi nga ona komunës. Dërsa me kecin, po e përsërës, do të bisedojmë për ofrime në shërbime dhe trymës në nivel që fari duhet. Po, kjo çështja e zhavorit, po e diskutojmë sa herë që po bët, ndonjëherë po thuhet se janë shpenzime vërtetë më dha që bëhen, dërsa nuk është ndonjë zgjidhje afatgjate. Me rreshjet e para, zhavori po tërhiqet. A është investim i madh dhe jo ndonjë zgjidhje shumë e mirë kjo? Jo, nuk është investim i madh, aty në 800 metra rrugë, nuk është edhe është pjesë rrasht e rrugës, domethënë nuk është kodrinore malore siç mund të quhet edhe mund të prishet më shpejt. Ajo ishte një pjesë rrasht e cila mund të zgjas pak më tepër se sa që ndonjë teren tjetër mund të zgjasë. Mirë, atëherë besoj që banorët përkohësisht do të jenë të kënaqur edhe me zgjidhjen që ju do të bëni me zhavor, me rregullimin e kanalizimit i cili dilte edhe nëpër rrugë dhe ndoshta më vonë planifikohet asfaltimi kësaj rruge sepse kjo lagje ishte në rritje. Patjetër, patjetër asfaltimi, po ju them se do të vijë viteve tjera, por duhet pa edhe mundësi buxhetore, ju e dini sa jemi të limituar në buxhet. Prandaj prioritete po gjithandaj do të radhisin. Po. Mirë. Nuk do t'ju marim ko më shumë, faleminderit shumë për këtë paraqitje. Faleminderit, përshëndetje. Gjithë mirat, rrugë të mbarë.